Pas 35 orësh bisedime, shtetet anëtare të Unionit dhe Parlamenti Evropian kanë arritur një marrëveshje paraprake mbi aktin e inteligjencës artificiale. Kjo është tentativa e parë në botë për të rregulluar teknologjinë, që po zhvillohet në mënyrë të shpejtë e gjithëpërfshirëse bazuar në etikë. Marrëveshja u arrit pas lobimit intensiv nga kompanitë teknologjisë të gjitha madhësive, paralajmërimeve të rrepta nga shoqëria civile dhe shqyrtimit intensiv të medias pasi legjislacioni nga Brukseli mund të ndikoj për mirë në përpjekjet e ngjashme regulatore në të gjithë botën. Kjo është historike, Bashkimi Evropian bëhet kontinenti i parë që vendos rregullat e qarta për përdorimin e inteligjencës artificiale, tha Thierry Breton, komisioneri evropian për tregun e brendshëm që mori pjesë në debat. Akti i inteligjencës artificiale është shumë më tepër se një libër rregullash, është një piknisje për startupet dhe studiuesit e Bashkimit Evropian për të udhëhequr garën globale të inteligjencës artificiale, shtoi ai. Marrëveshja vendos Bashkimin Evropian përpara Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Kinës dhe Mbretërisë së Bashkuar në garën për të rregulluar inteligjencën artificiale dhe për të mbrojtur publikun nga rreziqet që përfshin kërcënimin e mundshëm për jetën, që shumë druhen se teknologjia me zhvillim të shpejtë e mbart.